Fusha e mbetjeve urbane në Elbasan është përfshirë nga një zjarri për masave të mëdha. Zjarri është faqur gjatë natës dhe vijon ende. Unë nuk po ndale më tej sepse kam kolegen Edlira Xherri e cila ndodhet afër ngjarjes për ta dhënë më shumë informacione. Edlira, të përshëndes. Të lutem na informo pak më shumë rreth kësaj ngjarje të rënd aty në Elbasan. Ju përshëndes. Fusha e mbetjeve urbane në qytetin e Elbasanit është përfshirë rreth orës 5 të mëngjesit të sotëm nga një zjarr i përmasave të mëdha. Ende deri në këto momente ka shtëllunga të mëdha tymi ashtu siç duket edhe pas krave të mi. Bo ju lëm me pamjen e zjarrit e cila pavarësisht gjithshkaje, zjarrfiksja e Elbasanit e ndihmuar edhe nga zjarrfiksja të qyteteve të tjera është duke punuar për shurjen e flakëve, megjithatë shtëllunga gjigante tymi dhe era e keqe e shkaktuar nga ndjekja e mbetjeve është përhapur në gjithë lagjen periferike të qytetit e Elbasanit, duke e kthyer në një rrezik serioz për shëndetin e banorëve të zonës tupërreth. Duhet theksuar që është një zonë e banuar dhe marrja e mbetjeve flako padyshim që shkakton jo vetëm tymë dhe ndotje të ambientit, por edhe tymë dhe shkakton edhe problematika në shëndetin e qytetarëve. Është për momentin nuk janë të qarta se kush ka qenë shkaku i zjarit, megjithatë ajo që dihet me saktësi është se është duke u punuar që prej orës 5 të mëngjesit në fushën e mbetjeve urbane në qytetin e Elbasanit për të vënë nën kontroll. Duket se ajo pjesa më e madhe e flakëve është shuar dhe tani ajo që del nga fusha e mbetjeve janë vetëm shtëllunga të mëdha tymi, megjithatë është duke u punuar për të vënë nën kontroll. Janë flakë të cilët në momentin e parë që kanë rënë dhe janë lajmëruar nga është lajmëruar zjarrfiksja e Elbasanit ka ardhur më njëherë në vendin e ngjarjes, është duke u punuar dhe sigurisht që dyshohet për një zjarrvënie ose për marrje të vetë të mbetjeve urbane. Janë mbetje të cilët për shkak të gjithë qëndrimit për një kohë të gjatë në këtë fushë mbetjesh në qytetin e Elbasanit mund edhe të jetë shkaktuar vetë, megjithatë nuk përjashtohet fakti që mund të jetë edhe zjarrvënie e qëllimshme. Grupi hetimor, por edhe zjarrfiksja e Elbasanit janë në vendin e ngjarjes dhe janë duke punuar për të zbardhur të plot shkaqet e kësaj ndodhje. Elira, të do të pyes pak zjarri, ndoshta edhe për të na treguar edhe në aspektin e vendodhjes gjeografike, ndodhet afër inceneratorit apo jo? Zonës, kuptohet. Është në zonën afër inceneratorit, por padyshim që nuk është afër inceneratorit. Është në zonën ku mblidhen mbetjet urbane të qytetit të Elbasanit, por është pak larg nga inceneratori. Ashtu siç duket edhe nga pamjet, thjesht në këtë perimetër, nuk e di nëse do të arrit të afroj apo jo, por në këtë perimetër janë thjesht mbetje urbane të krijuar në kohë për një kohë të gjatë aty, por nuk janë në afërsi të inceneratorit. As larg, as afër, duhet thënë. Megjithatë, është një zonë ku mbetjet urbane në këtë vend janë të grumbulluara prej kohësh dhe kjo bën që her pas here në këtë zonë të ketë zjarre të këtyre përmasave dhe duke qenë mbetje të grumbulluara dhe të vjetruara shkaktojnë zjarr të shpejt, duke u ndihmuar edhe nga era e cila në qytetin e Elbasanit edhe sot me ka qenë e pranishme, i kanë ndihmuar flakët, megjithatë punojësit e zjarrfikses janë duke punuar për ta vënë në kontroll dhe më aq sa duket në këtë lartësi ku ne jemi aktualisht dhe sepse vetëm kaq lejohet të hysh, nuk ka zjarr, por vetëm shtëllunga të mëdha tymi. Dakord, Elira, falenderoj dhe qëndroni në një zonë të sigurt, të lutem.